Mirë, tani do të flasim për kampionatin kombëtar të basketbollit për meshkuj, i cili ka hyrë në fazën finale. Tirana mposhti në takimin e tretë skuadrën e Beslidhjes dhe ka hapur garën për titull. Për të folur më shumë për serinë e finaleve, do të zhvillojmë intervistë me basketbollistin e Bardhë Bluve, Erin Asani. Erin, përshëndetje. Po, përshëndetje. Ndeshje shumë interesante mes skuadrës të Tiranës dhe Beslidhjes. Keni hapur serinë e finaleve. Si është atmosfera në kampin Bardhë Blu? Po, atmosfera është shumë e mirë. Dhe më thënë, nuk morali edhe që ishte ndeshje, edhe që seria ndeshje vishë 2-0, dhe më thënë morali ishte sërish i lartë. Dhe është më tepër tashi që pas fitores së ndeshjes fundit, është akoma dhe me i lartë dhe jemi totalisht gati për balin e ditës sonë. Ndeshja e radhës, pra finali e 4, do të zhvillohet në Feti Borova ditën e hënë. Do të jetë një sallë ndryshe nga jo që ju jeni mësuar të stërviteni. Do të ndikoj ky fakt tek përgatitja e kësaj ndeshje? Të jemi sinqert, ndikon pak, sepse neve, domethënë, gjatë gjithë sezonit, gjatë gjithë vitit në përgatitje në sallën Faria Hoti, dhe arsyet e federatës, domethënë, nuk e di, po që përse nuk mund të lejohet, po që gjithsesi në edhe në Feti Borova, domethënë, nuk është se ka një ndryshim as më pas, duke parë parasysh edhe ndeshjen e fundit në Feti Borova, neve duhet shumë mirë. U ndeshkuam për disa gabimet tonat dhe disa gabimet anës gjyqtarëve që është përsoj tjenë gabime njërzora. Tirana e ka fituar dhe ka pasur performancat mira kur lua në Faria Hoti. Mendoni që mësë është diçka, letë themi, një zgjidhje dashakejse ndaj klubit tuaj? Shpresoj shumë që jo. Dhe më tënë shpresoj që tjetë një zgjidhje në patrin e, dhe më tënë, si da them, në dhe në që tjetë në anë sportive, se që në anë personale, pasaj të ishte shumë e ullët, jo se nuk kanë dotur në jërë, kuptohemi gjërë dhe kësa natyre, po që unë personalisht, më dhe në majhë vive sa kam, të më gjërë shumë herë fushme mirë, se sidomos me investimet e fundit për nga klubi, dhe nga pëshje shumë herë më mirë, se shumë fusha tjera në Shqipëri. Flasim pak për diferenca ndërmjet dy skuadrave. Beslidhja përbëhet me një grup, le të themi, shumica amerikan, ndërkohë Tirana ka ndërthurje të eksperiencës me basketbollistë të rinj, por gjithashtu ka dhe dy prurje të huaj, të cilët kanë bërë paraqitje pozitive. Si shikoni diferencat mes dy ekipeve? Po, diferencat, domethënë, edhe Beslidhja duhet respektuar, sepse nuk është aty rastësisht si skuadër, ka arritur, dhe më thënë, fitoj, ka bërë një grup shumë të mirë, kurse në qovë se pasaj do flasim për pjesë të lojtarve me eksperiencë, për pjesë të lojtarve me trofe, pasaj me Tiranën, kam i dhe në shumë diferencë madhe, sepse neve kemi, dhe më thënë, lojtarve me eksperiencë, cilë edhe kam fituar titullin kampion për shumë erësh, si Bogli, Strazimiri, Usena Koli, apo Hamati, dhe djemë të ri që kanë ardhur në skuadër si Alimani, Rotani, apo dhe Amerikanët, dhe më thënë, që kanë ardhur të sezona kanë ndihmuar jashtëzakonisht një shumë. Totalisht ndryshe, po sa është një ekipi i marrë me shumë thuaj, me lojtarë thuaj, që këtu për mendimin tim kam dhe rezervat e mia ndaj federatës, sepse nuk mund të kesh lojtarë pa limit, në lojtarë pa limit të, dhe më thëmë, në fush ose në skuadrë, sepse arrim që loj një moment që është edhe me 5 lojtarë thuj, skuadrë kundërshtare në fush, nuk është fare në sensin e ankesës, e kuptoj, tek futbolin, nëse flasim për futbolin, ka një regull që nuk lejohen më shumë se 4 lojtarë thuj, ndërko, tek basketbolin, diçka e tilë, nuk është problem. Jo, nuk njifet fare, dhe më thëmë ti mund marrësh edhe 10 huaj dhe futi nuk është se ka asë një problem. Dhe më thëmë, po, kjo dëmto dhe pjesën e basketbollit shqiptarë, të nivellit kamenatës shqiptarë, sepse faktet kanë treguar që ka pas ekipe që kanë dalë kampion, okej, shumë mirë me 8 Amerikanë ose me 7 Amerikanë për para disa vitesh dhe ka ardhë fundi në shtatorin e sezonit tjetër, nuk dishin se si do veprojt me skuadrë. Sëpse për skuadrë një bosht paktën 4 ose 5 ose 6 litarë vëndës, nështë të shqikët që diqëve.
Po që gjithë se si të shqipë nuk për më përshqipje, asgjë. Me gjitha të jemi përdojnë edhe mesaje, si e shikon brezin e ri i cili po vjen, qëfar përshtypje ju le, ka interes, duan ta përqafojnë basketbolin, sepse dihet që Tirana, Partizani, këto klube me emër në basketbolin shqiptar, sigurisht që kanë më tepër prurje, por me gjitha të duket sigur mungojnë në parket elementet e rinjë. Po të them drejtën është, do të them, është afrimiteti që kanë edhe skuadrat edhe shoqatat e basketbollit është shumë shumë e përhapur ose po tentohet të bëhet diçka, do të them, shumë shumë e mirë për afrimin e fëmijëve, për afrimin e të rinjve, të cilët për hir të vërtetës kanë nivel, se nuk atë që është. Do të them se ne e shohim për shembull në skuadrën tonë kemi të rinj që janë shumë mirë, por po ashtu ka edhe të huta dhe skuadra të hutës që janë skuadra që ka lojtar të rinj shumë shumë niveli mirë. Por që pengesa në atë si e shoh fund, do të them është pengesa më e madhe është pjesa e numrit të huaj, lojtarëve pa limit. Ta thash nuk kam asnjë gjë totalisht, jo, e qartë, do po të them flasim edhe personale sa i me përket cilësisë lojtarëve dhe huaj, çfarë po do të kemi thjesht mendoj. në vitet në vazhdim sa i përket basketbollistëve Pikërisht. të rinj, siç është një grup shumë i talentuar, jeni ju, është Vogli, Hysen Agolli, Amati, pra ka shumë basketbollistë që janë shqiptar dhe kanë pasur vërtet performanca pozitive, pa harruar edhe tek skuadra e Teutës, e cila ishte kampionja në fuqi me kapitenin Gorea, por gjithashtu Lilaj, pra janë disa sportistë të rinj talentuar. Ndrejta janë lojtar, po, janë lojtar shumë shumë të mirë. Por që duke pa dhe këtë, do të thënë unë kthesh problemin e vetëm, do të thënë numrin e lojtarëve tuaj pa limit. Përdoren në, do të thënë nëse do shkojmë në Kosovë për shembull, Kosova ka me 3 ose 4 lojtarë, nuk e di mirë, që duhet të jenë në fushë. Dhe normalisht dy lojtarë duhet të jenë vend. Nuk po shkojmë më tej, do të thënë, po pakëm brenda me Kosovë. E qartë, mirë, dua të pyes pak se çfarë ju tha trajneri Karaj, si ju motivoi sepse seria e finaleve ishte 2-0 për Beslidhjen dhe kishte një atmosferë për ta mbyllur këtë seri finale 3-0. Si ju motivoi për ta përmbysur gjithçka dhe për zhvilluar një performancë mjaft mirë sepse pothuajse për pjesë më të madhe të lojës ishit superior dhe veçanërisht në periudhën e katërt ku bët diferencën. Motivimi faktikisht nisi që në ndeshjen mbas fundit dytë në Feti Borova, në dhomat e gjeshës, që shumë kush mund të mendon dhe dhe më thënë se ne o keshë okay, 2-0, të ashtë i mbaroj, ose këshu për kundra, zi të më thëmë me trajnje i karaj, që ka qenë dhe vetë një lojtar jashtë zakonshëm, shumë lorë dhe me një sejder, dhe më thënë të jashtë zakonshëm, dhe pjesën e motivimit dhe kam më të ketë, ashtë më tevër që me një pjesë, dhe më thënë tonën edhe ka qenë edhe shokë skuadre, që ishte gjë më e thjeshtë e mundshme, domethënë për të na dhënë atë pjesën e motivimit ose atë pjesën e forcës që duhet kishim në ndeshjen e vazhdim. Shpesh edhe në voleboll edhe tek basketbolli gjithmonë ndeshja e tretë është shumë delikate dhe shpesh herë ka ndodhur ekipi që fiton e përmbys gjithçka dhe ndodh që fiton edhe trofeun. Besoni që e keni potencialin fuqinë dhe të gjithë atmosferën favorin tuaj për ta arritur ta barazoni serinë dhe pse jo tentoni trofeun. Po, pa diskutim, tash themi të vërtetën, edhe Beslidhja ka arritur aty në saj të punës dhe në saj, domethënë, të skuadrës që është ngritur. Por ka një ndryshim sepse Tirana përmbysën dhe titullin e kanë në anën e saj dhe nuk është, domethënë, hera parë që mund ndodhi që Tirana të përmbysë një rezultat. Nuk ka pasur edhe raste të tjera, kështu që është gara mbetet totalisht e hapur. Sidomos me mbështetjen e fansave tonë, kryesisht Tirana Fanatics janë një krah i jashtëzakonshëm për neve. Dhe shpresojmë që pse jo që ditën e hënë, domethënë të barazojmë serinë si fillim, dhe pastaj të shohim për finalen e 5. Me shpresë zotit, sepse finale është, domethënë është ndeshje që nuk i diet. Në aspektin personal, je i kënaqur me paraqitjet dhe me ato burimet e mia aty te klubi i Tiranës, më thonë që je ai Benjamini tifozëve që duan shumë. Ja, normalisht jam shumë i vlerësuar, jemi sinqert, prej shumë shumë vitesh, do të thonë gjithmonë kam qenë në pjesën e vlerësimit të transfertit që kam marr. Dhe këtë vit normalisht nuk kishte si ndodhte ndryshe. Kurse për tifozërin, normalisht sepse kam qenë edhe vetë, do më dhëmë deri dikur pjesë në grupimit fanatik, që pak a shumë
normalisht nuk është më del aq sa shkollaj nga gjakoja pjesa e tifozit, sa do edhe kur jam fush. Absolutisht po, të pyes pak me rrjetet sociale, si e ke marrëdhënien, i përdor, i promovon ndeshjet, momente, sepse shoh shumë edhe tek një pjesë edhe basketbollistëve, por edhe volebollistëve femra që duket sikur largohen komplet nga sporti që ushtrojnë dhe thjesht publikojnë aktivitetet e tyre, por është një mënyrë, një mjet i mirë që përveç medjave për të shfaqur dhe për dhënë edhe një mesazh, por gjithashtu për ftuar dhe tifozët që jetë jenë prezent, se duket sigur gjatë sezonit salat sportive janë shumë ftohta, për të thënë vërtetën. Po, po diskutim që se në shere, sepse tashmë rrjetet sociale janë një impakt shumë i fort, tek të rinë, tek njerëzit që ndjekin, tek shumë, do më thënë, njerëz që kemë mi shok, dhe normalisht që share, do më thënë, janë gjë më normale që mund bëhet. Kurse për salat, do më thënë, këtë vit me që kam parë, ne nuk e kemi ndjerë, ta thashtë edhe njerë, do më thënë, në salën sportive Feriodi, ne nuk e kemi ndjerë në jera dhe salën bosh, ose pjesën e mosardhjes tifozve në tek Faria Hodhi, do më thënë, kemi ndjerë gjithmonë full. Kurse kur lëmë qytetet tjera, pastaj normalisht më pak njerëz, por që gjithsesi unë e shoh, domethënë se diçka në rritje, pasi të ose pjesë interesimi. Po që kuptohet ka dhe media për shembull transmetimi i ndeshjeve, i finaleve, reklama për promovimin që bën. Pa diskutime dhe si ta thash rrjetet sociale apo share që mund bëhen story ose postime për ndeshjen e radhës. E qartë, Erin Hasan, ishte kënaqësi të kemi në Sport Magazin. Të uroj suksese në fazën finale me Tiranën. Shumë faleminderit, kënaqësi e gjithë e imja.